Uh, unë jam martuar në moshën 15 vjeçe. Ndonjëherë duhet të pranosh fatin. Ky më thoshte dhe në sy të djalit kurvë. I mori të shtëpisë tim në telefon, hajde tha se e gjeta me burrin tjetër në krevat. Wow. Jam lutur gjithmonë Zotit o Zot ku do jem e lirë, e lirë, e lirë, e lirë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të klikoni duke abonuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme do të kem një nënë, në fakt ajo është shumë e re në moshë, sepse është martuar 15 vjeç dhe është nëna e dy fëmijëve. Prej muajit maj është larguar nga bashkëshorti i saj, ka kërkuar divorcin dhe është në proces divorci. Një vajzë që la librat, la shkollën dhe nëna dhe babai e detyroi të martohej. Sot ka fituar lirinë dhe kërkon që ëndrrat e saj t'i realizojë, ato ëndrra që ka patur kur ka qenë në bankat e shkollës. Do më rrëfejë gjithë jetën e saj dhe padyshim do e dëgjoj gjithnjë me shpresën që zëri i saj do dëgjohet. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj këtë nënë që për shkak të paragjykimeve të fshatit ku ajo jeton, kërkon që imazhi i saj sot të jetë i mbuluar. Kështu që e ftoj menjëherë. Ela, përshëndetje. Përshëndetje, si je, si ke qenë? Shpisë mirë? Mirë, ti si je? Mirë, faleminderit, jam me fëmijët. Ne të dyja jemi shkruajtur në Instagram për herë të parë, mos gaboj. Po, të kam shkruajtur unë. Më ke shkruajtur në Instagram dhe më po. ka ardhur keq për ato që kam lexuar. Ça ka ndodhur? Unë nuk e, nuk e dija nëse do të ktheje përgjigje, prandaj kam shkruajtur. Thash, ok, po e provoj një herë. Një ditë parë të kam shkruajtur dhe kam pas ditëlindjen ditën tjetër. Oh. Edhe kur më ke kthyer përgjigje, ma ke festuar për ditëlindje, ma dish. Oh, më vjen mirë, më vjen mirë që të paskam kthyer përgjigje në ditën më të veçantë. Në ditën më të veçantë. Dhe ta dish, domethënë, mbas 10 vitesh është hera e parë që unë festova ditëlindjen e lumtur dhe me familjen time. Por pse? Uh, unë jam martuar në moshën 15 vjeçe. 15 vjeç, po. Uh, më kanë martuar të shtëpisë, domethënë, burri që kisha, se s'e kam, domethënë, uh, ka pas motrën të martuar këtu në fshatin tonë, edhe meqë babi im ishte shok me burrin e asaj. Për mirë, domethënë, si gjithë shqiptarët, sidomos në fshat njëherë, martohen edhe vuajnë për mirë, gjasme. Dhe mbi të gjitha në ishte më i madh se mua, ishte gati 11 vjeç më i madh. Okej, okay, ky ishte fati im, ndonjëherë duhet të pranosh fatin dhe duhet ta provosh. Unë e provova, po nuk ishte i duhuri. Pse do thuash ti? Ai ka pasur edhe dy prindër, se tani ka vetëm nënën, pleq, kam pasur edhe dy fëmijë. Kam i kam dy fëmijë, djalin 7 vjeç, gocën 2. Mm. Është një njeri që se unë mendoj kështu, jo mendoj, Tani nëse kam gabim ti ma thuaj. Mes njerëzimit, si te fëmija, si tek prindrit dhe tek lidhjet, mendoj se duhet të jetë mirëkuptimi dhe respekti pastaj dashuria. Se le të kesh dashuri sa duash, po nuk u mirëkuptove me gjuhë, me njëri tjetrin është e kotë, mendoj unë. E ke të drejtë. Dhe unë s'kam pasur komunikim me atë. Pse? Sepse në moment që unë flisja thoshte hesht, pusho ti s'di ti s'ke karakter. Tani kur ti më thua mua këto, unë duhet të hesht. Dhe kur unë hesht, ai më thoshte ti hesht dhe nuk flet. Si i bie unë tani dhe më thënë as mos të flas edhe të flas. Dhe ka qenë kam përjetuar dhunë. Drejt. Je një grua e dhunuar? E dhunuar. Sa keq më. Uh, kam pasur, do thosh, mundësi për të ikur. Kur kam pas djalin e vogël, po, kam pasur mundësi nga të shtëpisë, por të, duke me thënë që lër djalin, po unë fëmijët e mi e kam thënë dhe po ta them edhe ty, njësh me tokën shtrihem dhe fëmijët e mi nuk e lë askujt. Me thënë, kur të shtrihem njësh me tokën unë, atëherë mund t'i marrin fëmijët, se atëherë nuk kam çfarë të bëj me unë, se atëherë jam në fund, po fëmijët e mi sa të kem jetë unë nuk i lë. Dhe mu unë kam humbur shumë. Mua më pëlqen të shkruaj, më pëlqen të lexoj, di të pikturoj, di të shkruaj, di të bëj dhe punë që shumë njerëz kanë bërë shkollën. Do thosh ti për shembull, unë jam në proces e sipër të divorcit. Po sa kohë keni që jeni ndarë të dy fizikisht? Që në 18 maj. Maj të këtij viti. Maj të këtij viti, po. Akoma nuk jemi ndarë, se shumica e shqiptarëve, se shqiptarë, se bota është më ndryshe, nuk kuptojnë. Më lejon të të pyes? Po, çfarë të duash, po, mund të më pyesësh. Më the që u martova 15 vjeç dhe e pranova fatin. Po. Por në momentin që babai të martoi, që ka bërë gabimin më të madh, që vajzën e ka martuar fëmijë, ë, është gabimi më i madh i prindërve që vajzat sapo hedhin pak trup, Pa mbushur moshën, duan t'i martojnë dhe Martohen. e Po. kjo është e tmerrshme. Këtu më vjen. E di çfarë më mërzit më shumë, se shiko, njeriu ka sakrifica, ka vuajtje, ka shumë gjëra, domethënë secili ka hallin e vet dhe secili ka fatin e vet. Dhe është e destinuar që të vuash. Ndoshta nuk mund të vuash për shembull si pjesa ime, do vuash tek lekët, do vuash tek fëmija, do vuash tek prindërit, domethënë çdo njeri vuan, ka një vuajtje. Po mua më vjen keq për diçka, se unë e pranova të gjithën. E kam ulur kokën për 10 vjet rresht, e kupton 10 vjet rresht. E kam pranuar, kam bërë më shumë se ç'kam mundur. Po jam më Edhe kur kam kurioze, qenë në pikën më të fundit jam me jetën, jam po, kurioze të di si ta komunikoi nëna dhe babai. Ti 15 vjeç mbi libra, ata të thanë do martohesh? Uh, jo, mbarova klasën e 9 edhe më më thanë, domethënë. Okej, e pranova si ndonjëherë je detyruar të pranosh shumë gjëra në jetë. Po ishte, domethënë, me këtë mendje që unë jam sot, është shumë ndryshe me atë që isha më atëherë. Njeriu ka nevojë të piqet. Dhe vuajtja e, domethënë gabimi, vuajtja e pjek njeriu, se njeri pa gabime nuk ka. Duhet ta pësosh Nga gabimet mëson, Ta patjetër. mësosh, po, gabimi e Njeriu bën, mëson dhe pastaj nuk gabon më, se po të gabosh përsëri quhet qejf, ai nuk quhet gabim, për E mendimin qartë, tim. por unë mendoj që njeriu gjithë jetën gabon dhe gjithë jetën mëson. Sepse Shiko, duam apo s'duam kurse jemi po, më njerëz fal. të cilët do gabojmë. E rëndësishme Po, është të gabojmë pa vetëdije, nëse gjërat i, i bëjmë me vetëdije, atëherë janë të pafalshme këto gabimet. shiko, gabimi, njeriu gabon, e pëson dhe mëson them unë. Ose, siç jam te vetja ime, i treti zhytet, po kurrë nuk mbytet. Ta Sa dish. sa bukur Edhe e unë the. për veten time, unë unë Më kam pëlqen humbur shumë shumë nga kjo jeta, kam shprehja. humbur shumë se unë kam mësuar shumë. Më thënë, më jep një punë dhe unë e bëj. E dashur, Dua, s'dua, unë ta di ore, unë ore, po se bëra, më s'ka shanse, nuk Më mbyll sytë, pëlqen unë shumë shprehja që sapo the kam dëgjuar disa herë. I drejti zhytet, por nuk Zhytet, po mbytet kurrë nuk kurrë. E mbytet. ke thënë Edhe shumë unë jam bukur. zhytur 10 vjet dhe ja ku jam sot. Unë do të them diçka, unë nuk kam mbajtur Ramazan kurrë, për arsye se nuk mundja me jetesën që bëja, po kisha shumë dëshirë që të mbaja. Si gjithë njerëzit që thash gabojmë, kur ishte falja e mëkateve në maj, që mbash vetëm një ditë Ramazan, edhe thash, ok, po e provoj, se di. E mbajta edhe e prisha fiks kur duhesh, edhe vërtetova për të dytin herë që ka vërtet Zot o njeri, ka vërtet, ok, do vuash, po mm, domethënë më, më çoi në mrekulli më të bukur, që unë shpëtova. E jam lutur gjithmonë Zotit o Zot ku do jem e lirë, e lirë, e lirë, e lirë. U lirova. Dhe di që kam dashur dhe thosha gjithmonë, thosha, o Zot lutem, thjesht dua shtëpinë time, unë dhe dy fëmijët e mi dhe askush tjetër. Një punë që unë të punoj dhe e di që kam me djersën time. Nuk dua unë haram, haramin unë nuk e dua, nuk më ikën, mua më ngec këtu. Nuk më ikën mua harami kurrë. Edhe kam humbur shumë, se kur mëson në shkollë, kur di, kur je zgjuar, kur kupton, edhe ndonjëherë të zhysin prindërit, shiko prindërit vuan për mirë, nuk vuan për keq. E qartë, e qartë. Po ndonjëherë nuk e mendojnë atë që bëjnë, që duhet ta mendosh. Je në shtëpinë e babait apo je në një Po, shtëpi? jo, në shtëpinë e mamit dhe babit. Po çfarë ndodhi atë ditë që ti vendose të ndaheshe përfundimisht ti ikje nga Shiko, bashkëshorti? unë e kisha vendosur për të ndarë. E kam vendosur do me thënë shumë kohë më para, sepse e, kam provuar shumë herë që ok, ta provoj, ta provoj, ta provoj, po prapë e njëjta gjë. Do me thënë ujku që i ndron zakon nuk e harron. Unë mendoj dhe më fal s- për shprehjen, kur vëviku, dora vjedhja, dy, dhe dhuna tre nuk e, nuk ndryshojnë. Kur nuk ikin. Po e mësove ti të bëhet huqa, i lë të thonë jo shëro, nuk nuk ka shanse. Nga 1000%, 1% do dalë ajo që do ndryshoj robi. Robi nuk ndryshon. Edhe unë për veten time unë mund të kem gabime, po unë nuk ndryshoj. Ky është karakteri im. Ti mund të më thuash cili është gabimi im dhe cili është e mira ime. Unë atë gabim do ta përmisoj, por le ta përmisoj sa duam, prapë nuk e ndryshoj dot. Po Se nuk nuk ndryshohen. e dashur Dhe Leila, sidomos këto tre gjëra. ti shkove 15 vjeç nuse në atë shtëpi, çfarë Po, ndodhi me martesën tënde? Çfarë ndodhi? Unë kam pas një jetë shumë të shpifur, 10 vjet e mbyllur në shtëpi dhe pa dalë askund. Do me thënë, ok, mund të kem dalë 2-3 herë me atë, për shembull, vija një herë në vit tek shtëpitë e mi, dhe shtëpitë e mami. Tek motra ime kam shkuar vetëm një herë, tek nëna kam shkuar një dy herë kështu kur më ka vdekur gjyshi se për qejf s'kam vajtur asnjëherë, domethënë unë u shkëputa plotësisht nga familjarët e mi, harrova kë kisha nënë, baba, çdo gjë. Dhe pavarësisht se vija një herë në vit, e kupton se kishte edhe prindërit e tij ky. Babin e tij unë e kam mbajt 10 vjet, më fal, 10 vjet, po 3 vjetët e fundit u kam vuajtur shumë se këtij i vdiq vllai, vdiq uh, i ri, domethënë kunati im, po. vdiq moshë 50 vjeçe. Edhe U sëmur i jati, unë babain e tij, po ta them, e kam qep unë, e kam rrojt unë, e kam ushqyer unë, e kam larë unë, e kam ndërruar unë, e kam vendosur në gjumë, e kam dhënë unë ujin dhe kam fenë të pi me pipëz, e kam mbajtur unë, e kam ngrit në krah, unë gocën e kam lind 6 muajshe, prematur. Vetëm nga të gjitha këto që bëja dhe nuk pata kurrë ndihmë. Kurrë, asnjëherë në botë. Mbi të gjitha miq s'pata ndihmë fizike, por nuk pata edhe një mbështetje. Unë mendoj se gjëja kryesore tek njeriu është mbështetja emocionale, durimi, se sa rëndohet njeriu psikologjikisht është shumë se sa puna fizike. Unë vërtet mund të punoj me kazë, me zemse gjithë ditën, por do shkoj në shtëpi do shtrihem, kurse unë nuk kisha një mundësi që të rrija në habitatin tim, si i thonë, në një pjesë time që të ruaja veten time. Thjesht isha ngarkuar fëmijë, pleq, ajo nëna nuk shifte, ishte e verbër. Ai po u dogj drita për shembull, ti e dogje, ti e prishe, të hëngët të beftë, edhe pastaj kishte një fjalor ofendues. Po njeriu kur e ofendon, sidomos kur e ofendon aty ku e dhemb më shumë të kthehet. Nuk mund, si punë e maces. Prej gjaku jemi edhe sigurisht që kemi dhe ne momentet tona jo fort të mira. Ja ta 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 shpjegoj në një koncept ndryshe. Mace, po e gjujte me këmbë, se nxesh prapë do të çjerrë. Po po e përkëdheli aty ku të rrish ulur do vijë afër këmbës tënde do fli gjumë aty. A ka ndodhur kështu? A ndodh kështu? Po. Edhe unë, kur më ofendon aty ku mua më dhemb, unë do ta fal një herë, dy herë, ama të tretën herë unë nuk ta fal. Se unë jam me të drejtën time, mos më bjer më qafë kur unë nuk të bie më qafë. I thosha, mos më bjer më qafë. Ka, shiko, të tregoj edhe një situatë, ka qenë këtu, vjet në gusht, kam ardhur tek mami im, edhe ka qenë vetëm vllai me nënën, dhe erdha për të ndihmuar vllain për të pastruar pak shtëpinë se në fshat, okay, e qartë, mami shpreshin me babi se emigrant janë më më rrotë xhani. Ë Ky më ofendonte shumë dhe unë i kisha thënë, unë do t'i them të shtëpisë time, mos më ofendo, mos më bjer më qafë, kur unë të lë punën pa bërë, fëmijën pa ngrënë, prindin pa mbajtur dhe ty pa bukë ose të bredhme, kuptimin tjetër, atëherë ti ke të drejtë që të më thuash po, kjo nuk është për mua. Po kur unë t'i bëj të gjitha këto dhe jam korrekte me ty, ti mos më bjer më qafë, i kam thënë. Edhe mos më shaj. Ky më thoshte dhe në sy të djalit kurvë, edhe shumë e shumë gjëra që nuk thuhen. Dhe unë i thash vllait, i thash mami babi, ua thash troç. Tha mami do t'i flasim ne. Edhe vllai për mos të rënduar në sy të nënës e mori në dhomën që është këtu. I tha, ky u nxe nga dhoma doli përjashta, do iki tha. Rri këtu ti tha me se paske një muhabete. Ju pa folur fare thjesht doli tek dera. Dhe kur doli tek dera, qau çuni. Për t'i ikur, ky erdhi për të marrë fëmijët, fëmijët nuk t'i la i thash unë dhe më ka gjujt me grusht mu këtu në vesh, në sy të vllait dhe sy të nënës. Po, u zu me vllain tim dhe këtu në këtë shtëpi e shtriu vllain tim Më për t'u rrafur, e kam ndarë vetë me nënën dhe uh, u nxe vllai, na bërtiti, na mori të gjithëve, na uli në divan bashkë me atë dhe tha, ti o do ikësh në shtëpi me këtë të tre bashkë të katër, me domethënë katër si jam, ose do ikësh vetëm dhe mbylle. Ok, u qetësuan dhe i tha nëna ime, unë do të bëj një pyetje. I tha, dhe tani do ta kuptosh ti se çfarë njeriu është me këtë pjesë që do të them unë. I tha nëna do të bëj një pyetje. Po i tha. Uh, unë si fis tha nëna ime, unë kam ardhur nuse këtu, nuk kam parë kurvëllik në fisin tonë. Dhe ne fjalën kurvë e përdorim një një femër që nuk do më shumë se 10 burra. Po, kjo mbesa ime tha, për çfarë është kurvë, tha që i thotë kurvë, po unë ja them me shaka, tha. Mentaliteti, e kupton? Logjikën e njeriut këtë tha i zotëria. Si me, Tani po them ishte një njeri që me shaka i përdorte këtë fjalë. Po. Po, edhe më shumë se kaq. Do të tregoj edhe diçka tjetër që është akoma dhe më e shpifur. Se akoma më të rënda. Ka... Shiko, kur burri me gruan, se unë po të flas pak e ndrojtur, se kam edhe, më vjen edhe pak. Uh, tani, normale, burri dhe grua do bëjnë dashuri, si gjithë çiftet. Patjetër. Dhe kur ka ardhur një natë në krevat e di ç'më ka thënë ti e ke bythën, më tha mos si mama jote. Domethënë, i thashë ti vjen në shtëpi time po të parë bythën e mamasë time, i kam thënë. Po jo tha unë e them me shaka. Shumë mirë, të kthehemi te zarfi thash po. Tani ti ke gjashtë motra, ato gjashtë dhëndurët tua i thash unë. Kështu i thom motrës tënde po edhe i thon tha. Po ty nuk të rëndon një çik kjo thash unë që të ofendon dhe motrën dhe nënën. Po ata me shaka ja thon. E kupton mentalitetin e njeriut që ishte? Pa pa të e ofenduar zotërinë se nuk e njoh fare. Ai po. ishte i shkolluar, kishte një nivel Tetë vjeçaren ça shkollimi, tetë vjeçaren emigrant gjithë jetën. Shiko, nuk nuk ka të bëjë dhe shkollimi, se unë nëntë vjeçaren kam. E kupton? Po njeriu duhet ka pak karakter dhe sedër. Por, Mendoj unë. Besoj se gjithë vitet e martesës tënde 10 vite ky lloj komunikimi ka pasur ai me ty? Nga dita e parë deri në ditën e fundit që u ndamë. Por vjehrri ai zuri vendin, vjehrra kur e dëgjonte nuk i fliste të birit, se kjo gjuhë nuk është normale tani. Ishin në një moshë, ishin në një moshë, domethënë babi i tij 91 vjeç, nëna 77, tani domethënë A, kuptova. Ata s'ishin për veten e tyre, jo më për mua dhe për ata. Por, Ok, nëna i ka folur disa herë se ke mirë, se ke mirë, po prap. Por, për çfarë të ka dhunuar? Domethënë, arrinte të bëhesh xheloz, ishte xheloz i madh ndaj teje sa Xhelo, shiko, unë ta thash, njeriu duhet të ketë mirëkuptim, ishte njeri që nuk kuptonte, një njeri që, shiko, po nuk pati mirëkuptim, o, dhe ta si po flas unë me ty tani. Nëse unë të flas të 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 ti të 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 nuk kuptohemi ne. Ti më pyet unë të përgjigjem, ose unë të flas ti më dëgjon. Njeriu flet, ti e dëgjon. Dhe në momentin që ti nuk të pëlqen diçka i thua prit pak se kjo nuk më pëlqeu ose ça ishte kjo se nuk e kuptova. Kështu bisedon njeriu bashkëbisedim. Po po të flas unë, të flasësh dhe ti nuk kuptohesh. Ose po të më thuash ti tani mua që pusho ti mos fol se ti s'ke karakter, ti s'ke sedër dhe ti s'di të flasësh, si pret të përgjigjem unë? Do rri. Tani kur unë ti rrit do më thuash ma pse hesht. Po tani unë ça të bëj, të flas e të thuash ti që s'di apo të hesht edhe të thuash ti që pse s'flet. Duhet të zgjedhësh një nga këto dyja. Unë i zgjedh të dyja, ti bëj dhe ti nuk pranon asnjëherë. Ku do dalim ne? E dashur, ti më the që unë kisha mundësi ta lija që kur isha me djalin, por i dhashë shansin që të ndryshonte. Po, po më kanë thënë edhe ai, po ike nuk do ta marrësh djalin, më ka kërcënuar dhe djali dhe prindërit më kanë thënë atëherë që po erdhën mos e merr djalin. Ama erdhi një pikë që nuk ja vlente më, edhe nuk ja vlen më fare. Por mar... Nuk ja vlen. Domethënë një diçka që nuk shkon, nuk shkon Odeta, nuk shkon. Më mirë vonë se sa kurrë, mendoj unë. Por marrëdhëniet me fëmijët si i ka patur? Mirë, mirë i ka pasur, nuk nuk mund të ankohem te pjesa e fëmijëve. Po ok, në rregull, po unë jam jam një njeri, domethënë unë e lashë një ditë të takonte fëmijët, se i kishte kaq muaj pa i takuar me psikologun, me shërbimin sociale, kishte me policin e zonës. Unë nuk jam nënë që për shembull ta mësoj fëmijën për keq që babi jot është kështu kështu kështu. Thjesht i them dy tre fjalë që janë për të thënë. Sepse sado që të jetë, domethënë gjërat mes të rriturve janë të rriturve. Fëmija nuk ka faj, nuk kupton. Nuk di. Janë të pafajshëm. Fëmija, fëmija tani ka nevojë për mbështetje emocionale, ka nevojë për kujdesje sa të rritet. Në momentin që fëmija rritet, i kupton vetë gjërat dhe i ndan vetë nënën dhe ndan vetë babain dhe ndan vetë dëshirën me kë do të rrijë. Mendoj unë. Dhe unë si nënë nuk e kam nuk e kam thënë kurrë fëmijës tim që ai është kështu kështu. Thjesht i kam thënë këto dy tre gjëra se për shembull e mësonte djalin me gjëra të pista. Për shembull mami jot është kurvë ose thuj mamit me gjëra që po. Dhe unë i kam thënë fëmijës, ë uh, babi jot ka këto dy tre gabime, këtë dhe këtë ti mos e thuaj, se kjo është shumë gabim. E kupton? Po që t'i them që babi jot është kështu nuk e përdor, nuk kam për nuk kam për të përdorur kurrë. Për mua le të shpifi. Unë e kam thënë, unë të dëgjova edhe një herë që të shpifësh, do flasim ndryshe bashkë. Kaq i kam thënë. Sepse nuk ke të drejtë të shpifësh për mua kur unë të kam bërë shumë mirë. Edhe sido që të jetë nëna, mendoj unë, dhe sido që të jetë babai fëmijës nuk i thuhet kurrë që nëna jote është kurvë dhe babai jot është nëse s'di çfarë emri t'i vë, një epitet. Fëmija nuk ka kurrë dhe nuk është e drejtë që një fëmijë t'i thuash dhe t'i mësosh këto gjëra derisa të rritet. Se në momentin që fëmija rritet do ta kuptojë vetë dhe do t'i ndajë vetë gjërat, mendoj. Të mirën dhe të keqen. Dhe unë ja kam lënë Zotit të gjitha. këto gjëra. E dashur, kur ndodhi ai episodi në shtëpinë tënde që ai ka dashur të rrahë vëllain tuaj, të ka dhunuar dhe ty, babai dhe nëna ta kërkuan që ndahu, divorcohu? Ma ata nuk ishin këtu, kishin ishin në Greqi, domethënë e morëm vesh pak më vonë atë situatën. Po unë, domethënë që aty e kam vendosur që të shkëputet e gjitha kjo. Dhe unë nuk kam pasur telefon që ta dish, nuk kam pasur komunikim që të flisja, domethënë vetëm telefonin e atij. Dhe kur ikte ai linte, domethënë ai s'ka ikur këto kohë në Greqi se ka punuar. Na linte një telefon kështu thjesht të thjeshtë. Edhe këto kohë që nuk ka ikur ai, domethënë, thjesht me telefonin e atij. Dhe unë vendosa, vendosa të inçizoj që të gjitha gjërat, vetëm për dy fëmijët që kam. Dhe më i kërkova vllait që të blej telefon dhe po, pranova. Se ok, është shumë e thjeshtë të ndahesh, por unë doja që të ndahesh me fëmijët t'i mbaj vetë. E di pse kam dashur t'i mbaj vetë fëmijët Odeta? Uh, për këtë natë që do vi sot, i kam thënë kur kam ikur atë ditë i kam thënë kaq do të them dy llafe. Uh, je burrë po, hajde ulu me mua dhe bisedoj diçka të fundit. Një, ty ta bëftë hallall Zoti, dhe isha dha gjë grua që ti doje meqë unë nuk isha, dy, fëmijët e mi i thashë unë do t'i rris unë, ti do t'i marrësh, do t'i mbash sa herë të duash, por për t'i rritur ti jo, sepse ti jep një edukatë shumë të shpifur, i thashë, kaq kam thënë edhe. Ika, se unë pa fëmijët e mi nuk ka shanse të iki askund, nuk i lë sa, sa të kem jetë, sa të kem jetë fëmijët, Sigurisht, s'ka unë shanse. jam e sigurt që edhe kur të ndodhi divorci, gjykata do vendosi për shkak të moshës që fëmijët janë të vegjël do vendosi që do rrinë me nënën dhe ai do ketë Mezi pres, domethënë këtë pjesë mezi e pres. divorcin. Se, e, shiko, unë e di që i kam të mi, po duhet ta di që i kam 100% të mi. Domethënë është një shumë e dhimbshme kur e mendon që mos ta kesh fëmijën tënd për mua është shumë e dhimbshme, Odeta. Por ai kërkon t'i marri fëmijët, të ka thënë që fëmijët, do Shiko, ai ka po thënë, lufton t'i ë, marri ka thënë, kujdestarinë. edhe kam dëgjuar që ka thënë djalit hajde rri me mua ti sa të rritet motra dhe pastaj të vi dhe motra. Dhe kanë qenë 2-3 herë që i ka thënë kështu dhe kam fik telefonin dhe i jam zënë, i kam thënë dëgjoj, o mëso të flasësh fëmijës se mos fol fare. Ça do ti, thash, unë të rris dhe unë çupë, unë ta bëj dhe ai sa djalit t'i marrësh ti, domethënë unë t'i rris dhe ti t'i marrësh. Kupton? Dhe ç- si reagoi, çfarë të tha? Ë, S'ka thënë asgjë, thjesht nuk them përgjigje. Po çfarë do thotë, shiko, një njeri që është i mbuluar deri këtu, më shumë se llumi s'ka çfarë thot më. Llumi dhum është, do kulloj një ditë ajo, dhum, e hedh vajin ti. E konsumon të mirën, po llumi do ngeli dhum, llumi dhum ngele, s'ka ku të vej më më shumë mendoj unë. Dua të të pyes, sepse sinqerisht po më po edhe po po mërzitem teksa po të dëgjoj. Je kaq e re në moshë, kaq e bukur, je nënë e dy fëmijëve dhe Po. të mendosh që 10 vite të jetës të kanë ikur të palumtura për shkak të martesës me atë Do person. të kthej një për, do të kthej një përgjigje për këtë. Mua vërtet më kanë ikur 10 vjet të jetës e shpifur, po kam marrë një gjë të bukur. Kam marrë dy gjëra të bukura, kam marrë fëmijët një dhe një mësim të mirë për jetën që he kur të hedh hapin tjetër, jo të mendojmë një herë, po të mendojmë tre herë, një për veten, dy për këta. Dhe nuk ka gjë më të mirë se sa të goditesh në moshë më të re dhe të kesh kujdes për hapin tjetër. Se njeriu do unë do gaboj, se njerëzit gabojnë. Nuk do them që unë jam e përsosur, Po, po patjetër, unë mendoj patjetër. se do mendojmë shumë mirë para se të hedh hapin tjetër. Dhe mendoj që këto 10 vjet që i humba ti rifitoj prapë. Nuk është kur vonë për asgjë, e di kur është vonë, në momentin që mund të iki. Atëherë s'kam si të kthehem unë. Kurse kur jam kështu unë nuk dorëzohem, s'ka shanse. Jam, sh- domethënë, e, më duket sikur kam rilindur nga e para, kam shumë dëshira, kam shumë ëndra që i kisha mbyllur diku, mezi prisja dhe kam shumë dëshirë që ti shpërthej. Dhe Thjesht lufto, dua një njeri. dhe lufto për të arritur Nuk te të dorëzohem gjërat që kur do tek të dorëzova 10 vjet. Ma unë më shputu kjo koka dhe jam këtu. Nuk dorëzohem sot, s'ka shanse të dorëzohem. Sa të kem jetë nuk e ul kokën për asgjë. E di ku do ta ul kokën Odeta? Kur vërtet të meritoj të ul kokën. Koka ime do ulet atëherë kur unë gaboj dhe e kam gabim. Ose kur e kam kokën lart, unë nuk ma ul asnjëri vetëm Zotit. Nëse Zoti ma ul, do të ma ulin. Realisht unë dua të të pyes. Po. Çfarë ndodhi konkretisht atë ditë që ti vendose të largoheshe dhe të jepje fund martesës dhe pse e kishe menduar divorcin shumë më herët? Po, shiko, uh, unë kisha një muaj, domethënë, që i thash vajt më sillte telefonin dhe kisha regjistruar shumë biseda, foto, gjëra që kishte bërë, e kupton? Dhe uh, atë natë, domethënë se ka ndodhur në darkë e gjithë situata, unë i kisha lajmëruar djalin, se bota nuk kupton, i kisha thënë që neve do ikim, do ikim te nana dhe do ikim për këto dy tre arsye dhe i lija telefonin që të luante se fëmijë dhe këta s'kishin asnjë telefon asnjë gjë përveç televizorit dhe asnjë gjë tjetër. Djali luan me telefon dhe e zë gjumi dhe më lë telefonin mua mbi jastëk. Ky vjen dhe na i gjen telefonin dhe i thot djalit, domethënë në momentin që i gjen, më kërcën më thret mua që t'i hap kodin. Po tani në momentin që do hapja kodin, më di shumë mirë që do më fshinte të gjitha gjërat që kisha. Dhe i them nuk e di, ë, mos nuk doja që ta hapja. Dhe më thot mua hajde nga dhoma tjetër dhe aty më ka rraf, domethënë. Oh. S'do ta përmend atë pjesën. Edhe pas e ka ardhur djali atë moment, edhe nga që më pa me gjak nga surrati, çuni u trem, u trem dhe filloi të villte direkt. Ë, Më la. Po ishte shumë më la dhe i tha që mos e merr telefonin mami, mos e ha, s'ka mos e merr mami telefonin, mos e hap se mami të ka inçizuar ty, ishte thënë goja djalit. Dhe ishte domethënë fiks, o do hapësh o s'ka, dhe nuk ma dha telefonin me vete mua ai. E mbajti. O do të e hapësh ndoshta më se do vdesësh, më thosh mua. domethënë. Nuk e hapa, nuk e di. Domethënë, ishte një situatë që unë edhe mund të kisha vdekur, po më Larg vinte për të qoftë. qeshur. Pse do thoshti? Sepse e dija shumë mirë që do shpëtoja. Kish kisha ardhur dita dhe thosha, ok, erdhi dita, kupton? I mori të shtëpisë time në telefon, hajde tha se e gjeta me burrin tjetër në krevat. Wow. Po. Edhe më tha, mam, babi s'e hapi telefonin, po mami t'i ka thënë dhe mami më ka thënë kaq. Në qoftë se vjen në shpinë time, tha, do vish me kokën lart, tha, hajde te nëna, tha, se do dërgoj mami djalin vit marri. Po në qoftë se ti, tha, është e vërtetë ajo që ke thënë ai, tha, harram gjiri i nënës, më ka thënë mua. I thash mami jo nuk është. Të nesër tha mua i tha i ka thënë kështu mamin, të hëngsha mutin i ka thënë, mos ma kap çupën me dorë, nesër do vi do do dërgoj djalin ta marri. Ka ardhur vllai me xhaxhin tim dhe xhaxhin e babit, më ka marrë. Telefonin nuk ma dha me vete ai. Ma mbajti. Ok, unë unë e ndava mendjen, e kisha ndarë, se edhe vetë më thoshte, o Deta më thoshte vetë, të rritet pak çupa, të vdesi nëna, ik ti, s'po dua më. Po ti s'po do, i them, ose babi nuk ta nxorën në dritë, e mbajta në të gjitha shërbimet. Nënën e mbajta dhe atë e çova në vendin ku do vem të gjithë, me gjithë respektin. Dy fëmijët i rrita, ça të ça më do më mo ti? Po pse, ai të thoshte ty që sa të vdesi dhe nëna dhe pastaj po, ik? Po, po më ka thënë, ç'të dua më, unë ik më thoshte. E kupton? Pra ai të kishte marrë për të kishte marrë për shërbëtore. Po, po, po normale për shërbëtore, se për çfarë tjetër? Shumica e njerëzve ku kam ku kam pleq janë të pakta të rrallë burra që të vërtetë të duan edhe për shpinë, edhe për veten, edhe për prindrit. Po ky ishte vishnjëri ose ose ja thoshte truri. Shiko, ky pinte dhe budalliqe o Deta. Ah, e kuptova. Nga interneti. Dhe uh, herën e fundit ka marrë 125 125 euro, më duhet, po diçka e tillë, budalliqe. Edhe u zëri se s'çorditi fare. Unë i thashë për ça i do? Po, se s'ma s'mund të flas, më vjen e turp, se s'më nuk më kanë hije. Edhe ika, domethënë ndenja dy ditë këtu në shtëpi, nuk kishte lajmëruar as motra dhe as kë, vetëm më merr në telefon dhe më thotë unë isha shumë keq nga fytyra. Nuk e di nëse ke parë njerëzit shumë të shpërfytyruar, por unë isha shumë e shpërfytyruar në surrat. Se më kishte ndodhur që më kishte rrah dhe dy javë më para se të ndodhte situata dhe unë kisha prova, të kupton? Prandaj do më shumë të fshinte. Ti... Po, dhe dy javë më para se të ndajsha, më kishte godit me grusht në sy. Ti nuk e kishe denoncuar asnjëherë në polici? Jo, vetëm për frikën e fëmijëve. Edhe uh, kur më rrafi këtë herë tjetër, më shtyu po të njëjtën vend, po më ka më ka ngjyt me shkelë, ëh. Këtu edhe m'u bë më keq fytyra. Normale, pjesa e hundës është shumë e dhimbshme, nuk e di se si e durojnë njerëzit kur goditen nëpër fytyrë, po ishte shumë e dhimbshme për mua. Dhe kur kam ardhur këtu, isha tek xhaxhi për kafe me motrën dhe ky merr në telefon motrës. Dhe më kërkon mua. Urdhëro i them. Më thot mua, për çfarë dole për kafe tha të shikoj njerëzit andej ty tha mua, që të kam rrah unë tha mua. Se unë s'i kam thënë njeri këtej. Pse ti kujton se unë do vi prapë, thashë unë? Pse nuk do vish me ti? Jo, i kam thënë, unë s'ka shanse të vi me atë. A doje që ti ikja, ika unë, thashë unë. Pse ai largimi tënd kur ti Ai e mendonte se unë do kthehesha prapë. Edhe pastaj kur e kuptoi që unë nuk do kthehesha mbas një gjysmë ore bisedë, më ka thënë kaq. Ë do vi të të pres mishin me gërshërë, më ka thënë, mu natën. Vi t'i vë flakën shtëpisë dhe fëmijët. E para. E dyta, ë kishim një komshi aty, ai ka dy vajza dhe një djalë. Ë vajza e madhe dhe djali, djali rrinte në Greqi dhe vajza me burrin në Greqi, kurse e vogla ishte 12 vjeç. Dhe ky burri ishte në moshë me babin tim. Tani kur vinte për kafe rrinte me këta, nuk rrinte me mua. Më tha mo ti je ajo femër, më tha mo që i ulshe atij në prehër. I thashë po ti ishe ai budallai dhe injoranti, i thashë që rrije ulur me mua dhe me atë të ngjitur dhe unë mund të ulsha aty, i thashë ulsha atij. I thashë turp do të vijë, i thashë që ma the edhe këtë gjithsesi, po ti ke thënë edhe më shumë, mua kjo nuk më bën përshtypje dhe s'më bën përshtypje fare si më ça gjuhë më keq. Ty ta bëftë hallall Zoti, i thashë dhe ik në, në hallin tënd dhe fika telefonin. Dëgjon xhaxhi dhe xhaxhi më merr dhe shkojmë tek policia për të marrë urdhër mbrojtje, jo për denoncim. E vetmja gjë që nuk kam nuk e kam denoncuar atë ditë për nënën, se është në një moshë shumë të madhe dhe më vinte keq. Unë po them, unë kam shumë zemrën e pastër dhe unë zemrën time nuk e bëj pis për asgjë në këtë botë. Sado që mua më kanë bërë keq, unë zemrën time nuk do ta bëj pis, Nuk nuk dua, nuk dua, nuk do të hyj në gjynah askujt. Sa më panë ato atje, thjesht sa thash emër mbiemër e kishin marrë brenda direkt. Domethënë e morën vetë policia, ai bëri 4 muaj burg, ka dalë. Ah, pse është dënuar, pra është dënuar. Po. Dhe i ka thënë djalit që të kthehem, po jo më, po shyqyr nuk është se më ka bezdisur, mos të hyj në gjynah Zoti, të gënjej dhe të shtoj, nuk më ka bezdisur. Me fëmijët e kam lënë të flasi, ai e ka të flasi një herë në javë, ose në rast mundësie nga mua të takoj një herë në javë, një orë. Në rast se nuk ka mundësi të flasi, unë e kam lënë për ditë. Me telefonin që kam, të flasi për ditë, i marr fëmijët, i mbyll këtu në dhomë, të flasin sa të duan. Dhe thjesht ka pasur disa raste që e kam dëgjuar, si për merak, ça flet. Dhe kur s'më ka pëlqyer, i kam fikë telefonin dhe thjesht i kam bërë një mesazh, mëso të flasësh ose ndryshe mos fol. Se nuk dua të kem se sa më shumë t'i shtysh gjërat, më shumë bëhen. E vërtetë është. Kaq, po shyqyr Zotit që mos mos të hyj në gjynah, se është gjynah t'i hysh tjetrit në hak kur nuk e bën, nuk më ka bezdisur. Shyqyr. Uroj të ketë vënë mend për veten e vet pasi ka dalë nga burgu. Për veten e vet, edhe për dy fëmijët, për mua jo, se për mua nuk më intereson fare. Për dy fëmijët që kemi, sepse unë vërtet mund t'i rris vetëm. Po sa bën figura e një babai në shtëpi nuk bën asgjë tjetër, se është mashkull, e kupton? Thotë tjetri, hë se kjo femër me dy fëmijë edhe, kurse kur ka një figurë, ai ndoshta është shumë i keq për mua, po për fëmijët është baba. Është baba i tyre, përjetësisht do ngelet baba i tyre. Sido që të jetë, babai është baba, nëna ngelet nënë. Gjërat mes të rriturve janë mes të rriturve. Por fëmijët si e pritën këtë ndarjen në largimin nga shtëpia? I kisha mësuar unë. I kishe përgatitur përpara? I përgatita normale se unë e dija që po afronte, se ishte sherri për ditë, 100 herë në ditë. Domethënë, një ditë para se të ndaheshim, të ndodhin të gjërat, u ulëm për ngrënë bukë. Dhe ai ka të ngacmon edhe në bukë, po ti më lër të ha rehat. Filloi budallaqe, kurvë edhe unë një kafshitë kisha hedhur atë ditë për këtë natë edhe m'iku feras edhe u ngrita në tavolinë shkova në bufe dhe e kapërceva kafshitën tjetër dhe thashë dëgjo se unë nuk po të zura be Odeta për atë mallin zot unë po të zura be edhe po të jesh nëna ime po të zura be dhe ti më hyn në hak unë të heq vizën edhe nëna ime të jesh Se unë në gjynah nuk dua të hyj askush as të më hyjë ku unë nuk e meritoj. Dhe i thashë dëgjo, për këtë bukë që kam këtu, ty do të zëri hak apo jo nga mua, se unë nuk të mallkoj, unë e kam lënë atij lart. Dhe ai lart do të gjykojë. Dhe ditën tjetër ka ndodhur e gjithë situata. Se unë po të zura be bukën, unë bukën nuk e zë be, se buka është bukë, as nuk shkelet, as nuk pështyhet dhe as nuk hidhet. Se ka njerëz që po vdesin për bukë. Prej majit je larguar nga ai dhe jeton tek nëna dhe babai, po. Si kanë qenë këto muaj për ty, kjo jeta e re që ke rilindur? Ka qenë, ok, edhe pak e dhimbshme, edhe pak stresuese, po edhe e bukur. Pse do thuash ti? Sepse janë llafe, në fshat janë llafet. E. Meraku familjes, nëna që gjithmonë, se kam pak, shiko unë kam një gjë. Mua kur ma thua këtu, unë të puth këtu. Kur ma thua këtu, unë të nxjerr jashtë. Dhe unë gjëra që më thuhen këtu unë nuk i dua. Më mirë ma thuaj në sy, le të më dhembi, po e di që ti ma the këtu. Po kur ma thua këtu mua më dhemb tre herë më shumë se ajo që ma the këtu. E qartë, dhe fatkeqësisht ne jemi një shoqëri paragjykuese. Kështu, edhe mua këto biseda më dhembin. Por gjithsesi, duhet ta stakosh mendjen dhe mos të ta ndjejë fare se çfarë thotë fshati. Ne jemi një shoqëri paragjykuese, kjo ndodh kudo. E di pse nuk dua t'ia di më sepse kur unë e di se kush jam. Se s'ke bërë turp, se je divorcuar. Po, dhe fëmijët e mi dhe fëmijët e mi dhe ai lart e di se kush jam, nuk më intereson më për asnjë në këtë botë. Për kjo është më e rëndësishme. Një mirëmëngjes, një mirëmbrëma, respekt edhe kaq them unë. Ju rujt Zoti, kush më hyn gjynah, Zoti lart, ndërsa unë kur u kam hyrë gjynah, të kërkoj falje, më fal. E bëra dhe të më gjykojë Zoti dhe të më dënojë aty ku e meritoj. Sepse ajo që të intereson ty tashmë janë dy fëmijët, të marrësh ligjërisht kujdestarinë e tyre po, kur gjykata po. të vendosë divorcin. Po. Bravo që fëmijëve nuk u flet kurrë keq për babain, por mundohesh t'u shpjegosh situatat për moshën që ata kanë që të të kuptojnë. Janë të vegjël shumë. Dhe mos i ndaj kurrë nga babai i tyre. Asnjëherë. E di pse? Sepse kur kam pasur djalin e vogël që ka qenë kjo situata për të ikur, po. Dhe më thoshte ai që do ta marr djalin, uh, si e kam dorën e fusja në kurriz djalin dhe ia nxirrja këtu. Mhm. Mm në mëngët këtu dhe thjesht e mbaja dorën për fytyrë dhe thosha po të ma marrin do e ndjej. Edhe nuk ka gjë më të dhimbshme, unë nuk e di sa fëmijë ke ose ke fëmijë, më fal. Kam, edhe ka qenë kam ti kesh me jetë, ka qenë shumë e dhimbshme dhe kur e mendoj unë, domethënë atë situatë që ndodhi dhe mendoj që ai kishte kaq mua, sido që është, është babai. E kupton, zemra e njeriut për fëmijën është shumë e madhe. Dhe kur e mend edhe e vë veten, ose njeriu duhet ta vëjë veten te gjithkush para se ta gjykojë. Edhe unë e vë veten dhe e vë veten time dhe më mbushen sytë me lot, them ok, në rregull baba, e bëri me mua. Ndoshta unë nuk kam qenë për atë, nuk ka dashur. Ka dashur dikë tjetër. Unë nuk e di, nuk, nuk e di se nga vijnë shumë gjëra, sepse kot nuk vijnë. Kot gjërat nuk vijnë asnjëherë, domethënë në këtë botë. S'e di, ose ndoshta ai që kishte trurin, ose ndoshta ajo që pinte, ose ndoshta ka dashur dikë tjetër, unë nuk e di, unë nuk në shiko, unë në mendjen tënde dhe në zemrën tënde unë nuk hyj. Nuk keni qenë për njëri tjetrin. Atë që ndodhi, ndodhi. Kupton? E kuptoj. Po, edhe kur nuk e ndaj kurrë fëmijën nga babai. Edhe edhe më i keqi i botës të jetë, fëmijën nuk e ndaj sepse fëmija për babain është. Është babai i tij. Nuk e bëj dot, nuk e bëj dot, se po, po të isha më në situatën e tij, dhe mos shikoja fëmijët unë vdes tani. Jam kështu. Të besoj, të besoj për këtë pjesë. Dhe, shumë fëmija. Dhe më vjen mirë që ata fëmijë do rriten me një nënë që do t'i edukojë, do t'i shkollojë, do di si të menaxhojë gjithë situatat, ke ditur t'i menaxhosh mirë situatat në familje, që fëmijët mos të krijojnë trauma nga fëmijëria dhe t'i po. ndjeki gjithë jetën, se kjo është e pafalshme. Traumat e fëmijërisë janë shumë. Unë kam qenë vetë një fëmijë 15 vjeç, po 15 janë fëmijë. Po, patjetër. Edhe kur rrija vetëm e mbyllur, domethënë, ishin çupa që ato rrinin me telefon, loznin, dëgjonin muzikë, iknin në shkollë, thjesht rrija, ruja pulat, punoja toka dhe unë thjesht rrija, domethënë, edhe thjesht kisha dy pleq që shikonin gjithë ditën lajme, gjithë ditën lajme, ndërsa unë e di e di çka ka qenë gjëja që më ka pëlqyer më shumë që rrija shikoja atë, që shikoja Blendi Fevziun se e kisha qejf, domethënë, vetëm një të enjte gëzohesha që shikonin atë dhe shikoja edhe unë. Që të pëlqente. E dashur, po, më thuaj. Unë e kuptoj që tani ka nisur një jetë e re për ty, ke rilindur, po. sepse po. në atë martesë nuk ke qenë e lumtur dhe mbi të gjitha ke qenë e dhunuar, ke shpëtuar nga ai njeri, dhe pse ai e ka marrë dënimin, e ka bërë burgun, uh, uroj që ai të ketë marrë disa mësime nga po, të gjithë. Po, mësime për veten e vet dhe për fëmijët tanë. Po, se është e rëndësishme sjellja e tij ndaj fëmijëve, është shumë e rëndësishme po. kjo gjë. Uroj që gjykata, që jam e sigurt që gjykata do vendosë që kujdestarinë ta mbash ti, për shkak të moshës. Kështu kanë thënë deri tani, po i lutem Zotit me gjithë shpirt. Unë, shiko, unë nga... di që kam të mitë, po dua që t'i kem edhe me letër të mitë, sepse nuk dua që të rritem me një frymë dhe një gjuhë ofenduese nga ai, se është shumë, ka një gjuhë shumë urryese në folje. Edhe shiko, edhe vetë po ta dëgjosh ti Odeta, ë kuptohet nga mënyra se si flet. Domethënë kuptohet direkt mënyra se si flet. E qartë, e kuptoj dhe meraku jot është më i madh, por çdo nënë kërkon që të vegjlit e vet t'i ketë afër dhe t'i rrisi me dashurinë e saj, po. është e kuptueshme. Po. Por jam e sigurt që gjykata ty do ta japi kujdestarinë, ai do ketë të po, drejtat e takimit. Besoj se po, kështu më kanë thënë dhe avokati dhe kujde, dhe unë që 100% që e, e ke ti domethënë. Ai do ketë detyrimin ushqimor për të paguar po, të drejtat e takimit. Të gjitha, të gjitha këto, po. Kështu që besoj që do ta kesh këtë gjë, jetën e ke përpara. Je akoma e re. E di çfarë them tani, unë kam një jetë kam dhe këtë jetë do ta shijoj deri në frymën e fundit. Edhe bën shumë mirë. Plot gëzime, plot. Do do e shijoj. Ndoshta unë nuk do për shembull nuk do kem atë Odeta. Është një shprehje shumë e bukur, mua më pëlqejnë shumë libra dhe thënie, do ta them, është një shprehje shumë e bukur. Mjerë kjo tokë që s'u ngop me njerëz dhe mjerë ky njeri që s'u ngop me tokë. Patjetër që dua ta mbyll të gjithë këtë intervistë me ty me një po. mesazh që ti i drejtohesh të gjithë atyre nënave të reja në moshë si puna juaj që ndoshta mund të jenë në kushtet e dhunës tani. Çfarë do ju thoshe? Po. E vetmja gjë që unë u drejtohem gjithave gocave, gjitha femrave është që të shkollohen, gjëja që është më kryesore, të vetëpunësohen, sepse nuk duhet që të jenë të varur nga askush. Sepse nesër jeta mund të marrë një rrjedhojë si e imja dhe mund të ngelesh vetëm, po të paktën ti ke një shkollim dhe një vend pune. Gjëja kryesore. Gjëja tjetër që dua të them, në momentin që ti shef që një mashkull të ofendon dhe të vë dorë, duhet të dalësh dhe zonja para vetes tënde dhe të thuash stop, sepse kur dikush të vë dorën dhe të ofendon, thjesht je një shërbëtore për atë dhe asgjë më shumë. Të përqafoj dhe të përshëndes dhe do mbetemi në kontakt bashkë. Po, në rregull, shumë faleminderit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, Mos hezitoni të më shkruani në numrin e telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite live, ju e dini tashmë e kam kthyer traditë, jam me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.